Lideri i opozitës Ali Berisha akuzoi kryeministin Edi Rama se u shmang debatit për inceneratorët dhe çështjes Ahmetaj, duke munguar në seancën e fundit të parlamentit. Edhe pse kërkesa e opozitës u rrëzua, Berisha premtoi se demokratët nuk heqin dorë nga emocioni me debat për inceneratorët. Edi Rama i tmerruar ja mbathi 150 kilometra nga Tirana, u stuka te një Chevrolet dhe dëgjonte shpjegimet e Belindës. Ish kryeministri Berisha përsëriti akuza se kryetari i qeverisë mban përgjegjësi ligjore për këtë çështje. Lideri i opozitës numëroi dokumentat që lidhen me inceneratorët që mbajnë firmën e kryeministit Edi Rama, duke nisur nga leja e ndërtimit për inceneratorin e Elbasanit, tek rishikimi i buxhetit afat mesëm për këtë incinerator, e deri tek dhënia e bonusit për kompaninë që fitoi koncesionin për inceneratorin e Tiranës. Problemi i madhor është ka firmën e tij mbi financimin me parat e fondit rezerv të këshillit ministrave të djegësit të Elbasanit. Kjo e bën atë përgjegjësin më kryesor në zbatimin e këtij projekti mafioz. Nga ana tjetër, Berisha citoi edhe dokumentat të cilat mbajnë firmën e Niko Peleshit në cilësinë e zëvendës kryeministrit, dokumentat firmosura në mungesë të shefit të qeverisë. Por në çdo rast kur një firmë vihet në mungesë dhe me porosi, përgjegjësia e parë është e atij që porosit. Se si mendon Rama të shpëtoi duke bërë kurban Peleshin, kjo nuk mund të ndodhë. Kjo nuk ka drejtësi në botë që mund të apranoj. Po, Peleshi është përgjegjës vetë. Lideri i opozitës Sali Berisha paralajmëroi se demokratët nuk do të tërhiqen nga lufta kundër inceneratorëve duke paralajmëruar protesta dhe betejë në parlament.